أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أيها الأحباب الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بس تفعل مدرم اللهم تعالى برجيث مرسي دبرتشيتا شنيك أفعل إتشم صلاة السلامة تشوم تشبيرت محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم شبيرت رب تجيث أولياس جيث أنبياس تجيث أتير تسلة كان فديك إمي إيمان كنشكو يا رب العالمين. ليزت ندروار، السلام عليكم ورحمة الله. يو تش جندي سوت ن presents انتون بو بوشتو إذا يو تندروار تسلة نان دجوني برمزوالة ت راديوس إسلامة. Ne do të mëndohëm, inshallah, sot japim një sqarim të më të tjeshëm të temës e shefa'a, gjithësisht shefa'atit apo ndërmjetësimit të Rasulullahit sallallahu alaihi wasallam, dhe edhe një herë thirr të gjithë dëgjuesit tan që mos të keq kuptojnë në asnjë nivel dhe në asnjë formë çështjen e ndërmjetësimit, të Allahu s'mund të ndërmjetësoj kush, ati nuk mund t'ja kthej kaderin kush, ati nuk mund t'ja ndroj caktimin kush, përveç që Allahu i ka mundësu pejgamberit alayhi salatu wassalam, i ka dhënë këtë mundësi dhe këtë lutje dhe këtë çështje që pejgamberi Allahut nëpërmes duas së tij dhe lutjes së tij të arrijë deri te shefa'a që quhet. Dhe çështja e shefatit nuk është çështje diskutabile në mesin e dietarëve. Të gjithë flasin për shefatin e pejgamberit Allahut në mesin e dietarëve islam. Pra ne mund të vetëm të lutemi dhe të thuajmë Allahu e bëft pejgamberin ton për mbi ne shefat gjithë ditën e kiametit, inshallah. Sa për ilustrimat atë cilët sot për herë të parë në ndjekin këte, gjendemi në serialin e temave jeta pas vdekjes, që fletë prej rastit të daljes së shpirtit dhe vorrimit të njeriut, sualit, hajatul barzah, jetën në varë, më pas shpërblimi dhe dënimin e të, ما pas kaluam te mahshar, te rinjallja, al-ba'thu, al-nashur, pastaj kaluam te mizani, pastaj kaluam edhe te shefati. Ju bëjmë me dije se lutjet e pejgamberit Allahut, shefati do të jetë në përgjithësi në 5 lloje plus lloji 6 që nuk ka të bëjë me pejgamberin drejt për drejt. Shefati pra do të jetë në përgjithësi, shefati i përgjithshëm. Pastaj kemi shefatin përmbi ata të cilët u është lehtësu mizani, që cisht peshorja e matjes së veprave të mira. Pastaj kemi shefatin përmbi ata të cilët pra janë gati ka bjen në përngjenem, pra jishin përngjenem. Pastaj kemi shefatin e pejgamberit të Allahut përmbi ata të cilët do të kalojnë mbi urrën e xhehenemit, që besoj që prej ligjëratës së ardhshme do të fillojmë për sirat, për urrën e xhehenemit. Pra do të ketë njerëz të cilët do të rrëshqasin në të dhe do të kenë nevojë për lutjen dhe për shefatin e pejgamberit sa më dhe ndërmjetësimin e tij. Pastaj kemi kategorinë 5 për shefatin, të cilën për njerëzit të cilët do t'ju ndalohet të pinë nga uji i haudit, nga burimi, dhe pejgamberi Allahut do të lutet për ta, dhe pastaj me kaq përfundon çështja e shefatit. Përveç që thamë që shefat do të kenë edhe dietarët e mëdhej, edhe dëshmorët, dhe shefat do të ketë mundësi edhe secili prej besimtarëve një nga një, i cili ka punuar në vepra të mira dhe ka qenë besimtar i sinqert përpara Allahut, dhe atij do t'i pranohet duaja. Pra se si do të jetë kët, ju lutem që të më ndjekni në minutat në vijim, do të kalojmë edhe te ajo kategori e shefatit. Pra tham që në ligjëratën e kaluar ne duhet kujdesemi që të veprojmë në veprat tona të mira në këtë dynja dhe mos të mvaremi dhe të mbështetemi se kemi pejgamberin Allahut shefaxhi dhe u kryj kjo situatë.
Nga se unë u thira që në ligjëratën e kalume dhe sot po apoj përsëri me dije, duhet kemi kujdes që islami nuk është krishterizm. Dhe islami nuk thët ka vdek dikush për ne dhe u kri situata, bënd që ka të bësh u kri situata. Por ju thirë në ata që thiri për nga meri Allahut, ku i tha Fatimës radiallahu anha, oj Fatime, merë prej pasurisë time në këtë dunja, tash, qka kam, qka të dush, por mos prit gjë prej mund botën tjetër. Dhe këtë e thirë po ashtu edhe shumë prej sahabëve të ti të mdhejtë, të cilët po ashtu e kanë pyetë për nga merë në Allahut dhe i ka këshiluar dhe i ka kërkuar prej tyre që prej në dunja të angazhohen në veprat mira dhe mos në mbështeten se e kemi për nga merë në Allahut që i kemi ndihmu në luftën e Bedrit e që i kemi ndihmu në luftën e Uhudit dhe u kry puna unë e kam me hinë gjennet. Qka tha Ebu Bekri, radiallahu anhu, që për nga meri a.s. në cindra prej hadithet e ti, vërteton për imanin e këti burit të rënd në këtë dinin ton, qka e tha Ebu Bekri, tha, ja Rasulallah, ku dhe ta kemu në vendin? Apo në rastin tjetër, kush dhe të presi i parit e mizani? Apo në rastin tjetër që thëtë me zdu të zjerojmë shumë në këto hadithet se kemi shumë material, kush dhe t'hinje i pari ka kjo derë është për gjennetli, e këshirën krejt të sahabët, kush hinë hynje Ebu Bekri. As kush si tregoj ati, mirë po krejt të e pamë, subhanallah. Apo, pre asherën mu beshirin e bijer bil gjenne, dhjet të cilet janë drejt për zdrejti me emre, me mbi emre për në gjennet i pari i tire, kush ishte? Ebu Bekri. Pre këtyre dhjetëve të cilët janë drejt për zdrejti me emër, me mbi emër që i përmendi për nga meri Allahut për në gjennet, gjash prej atyre janë bo musliman për mes Ebu Bekrit. Edhe qka tha ki Ebu Bekr? Tha vëllaj, tha, në qofë se njënën kam e kam shti në gjennet, tjetra më kam bet jashtë të hala, hala frigëm, hala se më pëtham se kam hi në gjennet. Sa hadithe flasin për te, dhe cilët prej ajeteve flasin për te, dhe qka tha pejgamberi Allahut për te, dhe në fund qka tha Ebu Bekri, me bo me e di që njënën kam e kam shti në gjennet, tjetra jo, hala frikëm se ndësh hala s'kam me hinë gjennet. Unë dhe ti, 15 dit i kemi agjeru në Ramazan, subhanallahu, bo, kri punë me në di. Ne ashtu mrejtë më lartë. Pra, qka është ki dini Allahut, mos merët dogmë, mos merët feja Allahut që është dogme, e dini qëka është dogme. Faktikisht një diçka të cilën duhet me u besu qoras. Por feja Allahut është aktivitet. Dhe këto punë të cilët në shtin, po qofte dhe ligjërata jeta pas vdekjes, që në rikujton, kjo në rikujton që në këtë dunjat jemi aktiv për para se të vdesim. Po fundi fundit pse o djemëtri me konë ne aktiv? Po fundi fundit në qafë se duhet unë dikujt me i kalzu dërës për jetën pas vdekjes, duhet pleqve me u kalzu, jo kretë juve që jini tri. Pse sa to jenë ma afrë jetëa pas vdekjes. Pika e parë në nërë nuk e dim kush është ma afrë edhe ma larkë. Po pika e ditë, unë nuk besoj sa ta jenë ma afrë se sa ne, nga se ju keni shansë dhe keni mundësin që të ndigjoni këto ligjeratet edhe të ri për trini jetën tuaj. Keni shansë dhe keni mundësi që këto ligjeratet të jenë për ju produkt. Të ndeshëm vlezër, keni kujdes, islami nuk është fe e cila të të puno për ahiret dhe u kry puna se i ke bon kontën plot. Nuk është forma e investimit në kontën këtu. Dhe me thonë, puno edhe jeto me cimësën. I e kom plet pasiv, i ke kishti 2-3 milion në konto, i ndanë ati i cimësë, ati i cimësë, ati i kështë më ratë dhe ti jetën pasiv, i kjo është haram në islam. Për çka thët, aktivizohu, dhe depërto dhe punoma të investo pasurin e cila është pse se prej investimit je i gjallë, je aktiv, po edhe fiton prej saj. Edhe kjo është halal. Qa thëmë në këtë formë, ti me vepra tua që i punon në këtë dunja, ne i punojmë pikës pari për hirtë Allahu Teala, pikës dyti i punojmë që ne të veprojmë në këtë dunja dhe të jemi gjallë me vepra tona, të jemi të fuqishëm me vepra tona, e pika e tretë është dhashtë Allahu që këto vepra i bën kabul e në presin dikund në botën tjetër. Pra, që ka ka nga kjo? Në qofë se ti falë namaz, ti duhet të adish se namazi është dritë për ti në këtë dunja. Që në këtë dunja?
Do të di se ajo është një orari punës tënde, ditës tënde që në këtë dunja të vendon një lloj rregullore të ditës. Po duhet të di se ajo ka edhe të mira shpirtërore, po duhet të di se ajo ka edhe të mira fizike, po duhet të di se namazi, namazliu që ti 5 herë në ditë po fal, dhe e lan këtë komën tënde 5 herë në ditë çdo ditë të Allahut, nuk mund të më jartë erë kjo që asaj kom. Edhe është ndryshe me atë kom që 13 vjetë që salavit. Ndryshojmë të punë. Atëherë për çka flasim ne? Mos foli bahala në këtë punë. Pikë spari namazit të sill dritë dhe produktivitet dhe pastërti dhe elegancë dhe kënaqësi në këtë dynja. Mos thujti unë falë namazin kështu Allah çka ka bën me ato. Ta jo, në qoftë se të sill diçka në këtë dynja, ta di se në dynjan tjetër e ke. Në qoftë se në këtë dynja nuk ndryshon gjë nga jeta jote ai namaz, ki problem se dha gjithë ka gjën prej saj. Ashtu thotë. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر نمازي تندلون نga pun të këqia dhe amoraliteti تندلون në qovë se fal namazin që 10 vjet më ratha më si jetu ndalun nga kur gjo ki kujdes se ki e problem me këtë namaz për çka folim ne hala unë nuk du të cili shembë tjerë hala mund të cili shembë tjetër hala lene namazin ne flasim qëshin me duhet me hungër muslimane i halal pse? Se me bo me cme hunger halal, do hash haram. Si të hash haram, ka me dënu Allah në gjenem. Kështu i kalzon nëna plak. Ati të rivit, a i rivit ka gajle. As harami nuk e din, as halal nëse din, pa as gjenemi si intereson. Ja. Po ne do të me i bind dhe me i rrit të rinin ton, me i thonë kështu, o vlajnë dërshëm. Pasurin të cilën e investon, do të me kon halal. Ushqimin të cilën e han, do të me kon halal. Pse, se prej ati ushqimi të rritësh vetë ti, dhe prej këti ti që jetë ti, dalin fmi tu, dhe prej që ati fmive tu, dalin generatët të reja, e që shkjo e ki popull, në që ose e shekët popull zifte dhe berbat, do të di se problemi kanë ka haladi këndë maherët. Ne jemi që këto, mbarët me qka jemi të ushqim, dhe me qka jemi të hëngër, dhe qka jemi të pi. Dhe sidomos këtu në shtetet e diasporës dhe të perëndimit, ku i blejmë dhe si i blejmë dhe qka ha. Dhe mos kujto se në qofë se ti ke hungër ndë njëherë prej ushqimeve haram, ja ke bon sherin hoqës, e ja ke bon sherin fejës, e ja ke bon sherin zotit. Ojë ndërshëm vla, fejnë Allahut mëse mërni për muhalën, po për vetën. Dhe në qofë se ke hungër prej haramit, apo ke bon haram pikë sparin që fësi ke bon sherë dikujti ke bon vetës ton ama jo për dunjan tjetër ajo vjen të kra për këtë dunja sepse punët e besimtarit janë dritë për te në këtë dunja dhe rritët imani i ti dhe thamë rritët në jo në sasi për në kualitet në cilësi si mbas mezhebit ton dhe rritët ki iman paracitët një nur, një shkëlqim në ftyrën tënde dhe krejt të tjerët habiten me këtë ftyrë që këllë shkëlqen për kjo nuk vjen prej havajës po kjo vjen si produkt i veprave tua edhe në qofë se do të asho është një bujk i cili ka hec për para është ngrit, i shkon puna mirë ti e sa i adin Allah e shqirin për bereqetin që e jep mirë po kjo është produkt i veprës ti. Në qofë se ti një ditë prej ditëve dihet që të ngritet imani dhe të ngritet shkëlqimi në ftyrën tënde dhe nurin, duhet të di se veprat tua janë tamam. Pra, që dal prej këtij kapitulli shkurt. Mos e merr Islamin si fe e cila do të koncentrohem me të vetëm për me kur mbas vdekjes edhe u kry, por para vdekjes jemi hala të gjallë, edhe do t'i përkushtojmë rëndësi kësaj gjallënie. Dhe duke qenë në të gjallë dhe të fuqishëm dhe me veprat tonat kualitative Allahu ja mundëson atyre besimtarve që të udhëheqin me dynjan dhe kush mendon se dynjaja nuk është për muslimant e kagabu kush mendon se dynjaja është krejt atyre qirve ne veç mas vdekes kagabu se kështu ka qenë një dini në këtë qështje pikëspari motoja teza e jehudizmit që futet ishte që kujt i ka dhënë Allahu në dynja, dhe të jape në botën tjetër. I ka dashtë të, ka me i dashtë atje. Pasanik këtu, pasanik atje. Pra çkak, u bëmë të madhe. Mirë po, kjo klani pjesë të madhe të populatës anash, nga se pjesa e madhe e populatës ishte të varfur.
Thana vjen keq, ju pa fat këtu, pa fat atje. Paraqitja e krishterizmit ndroi në këtë tezë. Dhe tha, më i varfuri këtu, më i pasuri atje. Dhe duhet njeriu të largohet plotësisht nga të mirat e dunjas. Mundësisht edhe mos më martu. Në qëfë se donë me marë pozit lartë atje. Për fatë keq, disa tregime të thona, si dhe mos në kohët pak më të hershme, te pleqët tonë, ka qenë bëndë që ka të bësh bile dhe këmishën mës me e pas të lau me shumë dhe të peglat me shumë. Cërës, këtë dunjajës është jo. Keni kujdesi. Erdi Islami dhe dha një moto tjetër, dhe tha puno për këtë dunja, si kur tjetosh në të gjithmonë, dhe puno për botën tjetër, si kur të vdesish mas një qasti. Po, ju e dini se udhëheqësia e dunjas, sipas ajeteve të Kur'anit, nuk ka të drejtë e udhëheqë përveç ibadija salihun, ata të cilat janë robë të Allahut të sinqerë dhe të mirë. Dhe jo rastësisht kanë udhëheqë muslimant me botën prej shekullit 8 edhe deri në shekullin e 19. Në fillim shekullit 20. Jo rastësisht. Do të thonë, edhe këtë moton, që ne nuk në takon kjo, është e gabushme. Neve në takon kjo dhe dhe t'i koncentrohemi kësaj për para se të vdesim. A njeri ju i cili koncentrohet kësaj dhe vepron me sinceritetin dhe dignitetin e ti ashtu si kur i kërkon Allahu, dije se dhe për çdo vepër, për udhëheqësi të sinqertë dhe reale, është përblirë te Allahu. Ja, e Johannes, kulu mimma fil ardi halalan tajiba, o ju njërës, thirën Allahu, jo vetëm o ju besimtar, o ju njërës jetoni në tokë, hani prej tokës halal e të mirë. Që ka dhe me thonë, Allahu e ka lidhur këtu halalin me të mirën. Dhe me thonë, halal i kënka e mirë, edhe haram i kënka e keqe. Deshte të pranysh, apo s'deshte të pranysh. Në qofë se zbesosh, e provosh. Çka do të dalë në fund, na kallëzosh. Kallëzo në fund, çka do të dalë. Mirë pa ato që e ka thonë Allahu, ajo del gjithmonë. Ka një herë pak ne e mështjeli me përzim, ama në fund rezultati del, pa shype hiq. Pra, une herë në kalume e përona një shembol kështu, po vetëm sot si për ilustrim dhe të sili edhe një herë, e thamë se qështja halalit, kallëzo se halalit është e mirë, edhe maca si macë. Tha, ka një rast të ra prej sofrës, një copë buk, apo një copë mishi. Eftë një madhë shpejt e murë, e kapi dhe hiku për jashtë e hëngër. Po me bo ati me jadhan macës një copë mishi, a ju e haqë ati për para teje. Subhanallah, pëse s'hiku tash? Tha ti e dha e tha edhe a ju e shethën, s'ka nevojt hike. Kure morë para vetë hiku. Dhe subhanallah, edhe këtu më paraqesin disa reakcionet njërzve që vetë mund të adiktojsh të vetja jotë kur hikish edhe kur s'hikish, kur stërkuqet ftyra edhe kur nuk stërkuqet, kur zverdhët ftyra edhe kur nuk zverdhët ftyra. Ti vetë po bon shenjë nga ndërgjegja e pastër që Allahu e ka mbjellë të si cili njëri. Na shpa hoqa, na s'pa hoqa. Na shpa haqibaba, na s'pa haqibaba. Ftyra e kuqet erti. Pyet që është pse. Kemi njerëz të ndershëm vëllezër që do të kalojnë mbi urën e xhehenemit, sikur shpejtësia e një pulës, sikur shpejtësia e një delës, sikur shpejtësia e një atit, sikur shpejtësia e një erës dhe sikur shpejtësia e një rufes. Dhe kategoria më e lartë që do të lutet xhehenemi duke thonë o Zot, shpejtoje ecjen e këti, se prej nurit shkëlqimit të ti të imani që e ka, është ka ma shumë zjarëmin mua. E një prej ti i thamë, kujtë dhe ti thëte? Ebu Bekër Siddikut, radiallahu anhu, që dhe ta lutë gjenimit ecja më shpejt, edhe pse më paramendo që shpecije dhe të kjetë aj për medal nga anë tjetër, ecja më shpejt se është ka ma shumë zjarëmin e gjenimit. Pastaj Allahu Gjeleshanhu këtu dhe t'japë mundësi për nga merit alesan për temen që flasim për shefaat. Për shfar shefaati?
E pyetën Resulullahin sallallahu alaihi wasallam, ja Resulullah, në qofë se do të kem nevoj për ti, Enesi, në qofë se do të kem nevoj për ti, ditën e kiametit, ku të gjej, në këtë dynjat kam shërbi, çka ki kërku prej mu kam shërbi, a bën me më kalzu, ku mund me gjithë ti në dynjan tjetër? Tha, o Enes, do të më kërkosh të mizani. Tha, ja Resulullah, me bo mes me të gjithë të mizani. Tha, do të më kërkosh të ura e gjehenemit. Tha, me bo edhe ati mes me të gjithë. Tha, do të më kërkosh të haudi, të hyrja për në gjennet. E që ti, tha, kime më gjithë. Njërën për këtyre tre vendeve. Tash, ku do të jetë pejgamberi Allahut të ura e gjehenemit? Në disa transmetime, shpjegon pejgamberi Allahut se në anën e djathtë të urës e gjehenemit, mbasi kaluam prej mizanit dhe e shpjeguam vendin e pejgamberit ku do të jetë në mizani, në anën e djathtë të urës e gjehenemit do të jetë Ibrahimi alayhis salam, Ibrahim al-Khalili. Kurse në anën e majt të urës e gjehenemit do të jetë Muhamedi alayhis salam edhe Xhibrili alayhis salam. E pyetën një Resulullah, çka do të jetë duaja jote? Çka do të lutesh ti? Çka do të mund të na ndihmosh ti në shefatin tënd? Tha, atë ditë s'ka dua, atë ditë s'ka lutje përveç mua dhe Xhibrilit na takon veç me thonë Rabbi sallim, Allahumma sallim, Allahumma sallim, o Zot shpëto, o Zot shpëto. Sa më shumë shpëto. Kjo është duaja e parë dhe fundit që do të mund bëjmë. Po e pyetën ta pse tha ka ona e majtë? Nga se më shumë ti që do të bijen dhe do të rrshqasin në urrën në xhehenem do të jenë nga ona e majtë e urrës, për atë çka këta do të ketë nevojë më shumë ti për duat tona aty. Që mos keç kuptohemi, sidomos me ata të cilët keç interpretojnë Islamin duke thënë me bën me kon pejgamberi ju i çaq i madh, edhe çaq i mirë do ishte kona e gjatë, jo kona e majtë. Është një prej ideve të cilët orientalistët faktikisht bëjnë akuzë ndaj Islamit. Kur do të ngritet pejgamberi alayhis salam për të bën shefa'a, për të bën ndërmjetësim, do të lëshohet një erë mirë të gjithë atyre të cilët do t'ju mundësohet shefati i pejgamberit, ndërmjetësimi i pejgamberit, do të ngjejnë një erë të mirë, erë misk. Dhe të njëjtën kohë ata që nuk do ta ndjejnë këtë dhe do të mbeten pa shefa'a, do të mblidhen, do të grumbullohen dhe do të shkojnë te shejtani, te iblisi, dhe do të kërkojnë prej tij shefa'at. Me ngritjen e iblisit prej vendit të tij dhe lëvizjen e tij, thotë do të lëshohet një erë shumë e keqe, një erë shumë e vështirë, dhe do ta ndjejnë vetëm ata të cilët do t'ju mbrije shefati i tij, gjithsesi s'ka shefat, s'ju mbrijnë shefati i tij. E të tjerët nuk do ta ndjejnë këtë. Kur do të afrohet shejtani urës së xhehenemit, do të shohë se ai nuk është për shefat, do të shohë se është ka bjen vetë në të. Dhe do ta thot një fjalë çuditshme që Allahu e ka thënë në surën Ibrahim në ajetin e 22. Qala ash-shaytanu lama qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'd al-haq. Shejtani ju tha, kur të kryhet çështja, të hinë ata për në xhennet dhe të drejtohen këta qirët për në xhehenem, dhe djalli ju mban ligjërat të shumtuar ndjekësve të tij duke ju thënë: vërtet Allahu ju pat premtuar premtim të vërtet, e une ju pata premtuar premtim tjetër, dhe nuk e zbatova këtë premtim timin dhe jush. Po unë nuk pata kurfar pushtetin dhe jush, unë nuk pata kurfar mundësien dhe jush, përveç që ju thira dhe ju më përgjigjet. Që mos t'ju lexoj komplet këtë për shkak të kohës, po do të tentojmë të japim sqarim ajetit të Kuranit. I thuan shejtanit të bësh ndërmjetësim dhe të lutesh për ne. Dhe ai thot, Allahu thot, ju thirri. Dhe ju premtoi për premtimin e tij. Po edhe unë ju thira, a mos ju premtova gjë? Po detyra ime ishte vetëm t'ju thirri juve, ju më përgjigjet. Premtimi i tij ishte hak, premtimi im nuk ishte hak, nuk ishte i sinqert, nuk ishte i vërtet. Mirë, po ju më përgjigjet, çka t'ju bëj? Une i frikohëm Allahut, Zotit të botrave, për vetën time, lemo për ju, që se më interesën fare. Vazhdon, unë nuk mund t'ju shpëtoj juve, a as ju nuk mund të më shpëtoni mua.
unë mohoj shëqërimin tuaj që më bëtë mua më parë. Ska dishim, jo besimtarët kanë dënim të dhemshëm. Unë thamë, mos pritni për mua shpëtim. Pas unë sem të prit për juve shpëtim. Ase ju mu më keni shëqëru, unë jem të e mohu. Më mirë me thonë, Allahu dhe të athirë iblisin për para i dhujtarëve të vetë dhe të thëtë. O Zot, kina rejti, vëllaj, kina rejti, kina në mashtroj. Iblisin dhe të thëtë, o Zot, ti ju premtove një punë, unë ju premtove një punë. Unë e trathëj premtimin, unë e thej premtimin tim, ti se them premtimin tim. Unë e vetëm i thira ata për këtë punë, ata u përgjigjen. Ama edhe ti i thira ata su përgjigjen. Edhe si vjen kësaj ma mirë. Ka thonë në huë, sëta, Aba të herë ma përpara, aba të zhëllarë të pleqë, be subhanallah, be së mundet kjo. E di shka këshin kalëzu të dërës. Folë bagji, po kanë kalëzu të dërës, mësë me shku në shkollë, shkollë haram. Jo bagji, po vëllaj, po që shtu ka thonë, këtë ata i kanë pasfajnë që s'na kanë lënë me shku në shkollë. Mirë bagji, pa të zhëllarë të athëshin me shku në me këtep, me mësu të hoxha, athëshin, tha po athëshin, po pëse s'shkojshin tas të hoxha? Kanë di kanë thonë, hajde në gjami, s'kanë shku. Më shkori në shkollë, atje e kanë ngu, që në këndi se kanë ngu, po pëse në dëpun e keni ngu, në dëpun se keni ngu? E shpje që është këtu, po është tu për me e parashtru, tha, ti ju o Zot ju premtova të së të ngun, ti i thira të së të ngun, pes zvaket e zanë thirta të së ngoshin, forë që në gjallat në për derë se kanë dejë ande, pa, lini këtë këtë më abit, po është kështu? Tha, ka anë e tjetër, tha, unë e një thirma, ta këtë më lodhën që tu në në këshumë. Ta duhet ta një haber, ta qëfar partë i kishe qëtunë në akshëm, krejt që tjetë i unë smetë kun një për në gjami, subhanallah, krejt tri, tre, qëkun atje. Po ka dabe njërës e kare, ka ndi thirja, atje një gjisëm thirje, krejt të mblodhën. Këto peser ndi thirët, nuk përgjigjet kush. Edhe pastaj që ka dhe t'i thujnë ditën e kjame, o zët që kina mashtroj. Shajtani e refuzon këtë. Bismillahirrahmanirrahim, kula audhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas. Thuaj, Allahu në mësën neve, thuaj, e audhë bi rabbin nasë, dhe me thënë kul është thuaj, e audhë bi rabbin nasë, më bështetëm në zotin e njërzve, melikin nasë, sundusin e njërzve, ilahin nasë, zotin e njërzve, min sharri lëvasuas lë khan nasë, prej të këshieve të cilën a i kryoj, dhe është, e ledhi i wasu i sufi su durin nasë, është a i cili bën vezvese, dyshim, në gjokësë të njërzve. Kur thuat në islam gjokësë ka përqëllim kryja. Kur thuat kryja ka përqëllim mendja. Kur thuat mendja, djetarët islam e lidhin midis gjokësit, të me thënë zemrës, mendjes, si shkryjes, edhe shpirtit. Dhe këto i thunë kjo është një. Ne i thunë mende, por mendjen djetarët nga njëherë e lidhin edhe me gjokësë, me zemrë, edhe me shpirt, po edhe me mendë. Po marë parasishë. E ledhe ju wesuis u fisu durin nës, është aji i cili bën vezvese, ju wesuis. E keni dëgju fjallën vezvese? Kanë herë nëna thonë, mësë këshirë shumë bafqire se bënsh vezvese. Që e bënë vezvese? Vezvese e bënsh. Ne që 30 vjetë në gjemë fjallën vezvese nuk e kemi ditë. Vezvese kemi ditë, vezvese. Dhe që isha më përmej kuptu halis, ala nuk e di. Që kamë vezvese, është aji i cili mbjell dyshim. Vezvese është dyshim. Qka kënë ka roli i shejtanit në dërshëm vlezër? Kënë ka me mbjell dishim, jo ti me qëtim pun të këshia. Pa i vetëm të mbjell dishimin. Ditën e kiameti dhe të ti thonë shejtë, o, zotë të kio në ki në ka qukte, e, dhe unë e vetëm bëna dishim. Vetëm i hutova pak ka kryja. A ato që e prejën punën ishin ato vetë. Pra tha, mjaftojnë mu gjënahat e mija, o zotë që i kam, mjaftojnë mu gjenemi im, së mund ti ma edhe gjenemin atyre, hala. Tha, leni se një herë i trathojnë këtë dynja, po plus edhe në dunjan tjetër. Ose më mirë me thoni, kështë thonë, tha njoni shejtani, o zotë që kështë shejtani më ka mashtru. I tha, o zotë, unë veç më ja qita idejën, tha për me hi me vjetë, të ku ishia më shkallë, ti maroj vetaj. Unë isha marova shkallë të ti. Apo? Me thonë, në këtë kontekst, nuk mundish me thonë, ka thonë shejtani me shku rinë ora 4. Ti shkove vetë vëllajt, që shejtoni nuk kërët me ti, ose po që ka konë me ti hala për para, mirë po problemi se ti ke kona që i ke vendosë. Edhe konsekuencat kemi qef me qëndru më bashkëtyr dhe me imbajt. Përveç që besimtari sinqert, i bje pishmanit dhe pun të këshia i zëvendëson me të mira, dhe ashtë Allahu që va falë atyre dhe neve, inshallah.
Në këtë situatë, mbi kalimin pra në shefatën e pejgamberit, që kemi mizanin, umatën punkt, kalimi për në urën e xhenemit, ku gjenden pejgamberët e tjerë? Ku e kanë vendin ata? Ku janë të qëndruar ata? A kanë hyrë vetëm në xhenet? Tha, pejgamberët janë të vendosur nën arshu ala, nën arshin e Allahut. Në anën e gjatë të tyre, janë dietartë dhe janë dietartë të cilët kanë bërë vepra të mira, jo dietartë. Po çka thuhet? El ulama el amilun. Dietartë të cilët kanë vepruar me fjalët e tyre. Të cilët kanë punuar dhe kanë djeg atë që kanë thënë. Kishin thonë kanë hoçës fjalët në goja, punët mos ja punon, mos ja punon. Pse? Ha punët berbat. Edhe një hoqë për gjithë kështë marë hoqë, thë, po, që shtu, thë, ne kemi për obligim të ju kalëgjim, punët mësë në këshirëmi. Po, na, u dhe billah. Kjo është e qërtuar në Kur'an, në ndeshën lezër. Kjo është e ndaluar. Ja, ju hëllëdhina amanu, lima të kuluna ma la të faalun, këbura maktan inda Allah, në të kulu ma la të faalun. O, e besim ta, pse e thuni një fjalë që ju se boni? Është i vepër tepër e urrejtur të Zotit, a thoni një fjalë dhe mos të punon. Mirë po është interesante që pak popullata jone ka shëndru e ka qitë këtë të hoxalartë, ama jeti i kurarit të të ojo besimtar. E direkt më shumë të i udheq, i drejtohat ati që i udheq të besimtar. Por, ju tjerët nuk jeni të largum për e këti a jeti të kurarit. Nuk jeni të anashkallum për e jeti të kurarit. Nuk e kitë drejt të shpia me kalzu sonde se qka ka kalzu hoqa, a namazin i atësi i salas e kifal. Nuk e kje këtë drejt. Se ti e shembul nga se një besimtar të sinqert, të të kalzim tash në pikën tjetër me radh, janë poshtër që dhe kenë mundësi të bëjnë dua të Allahu për me shpëtu një të afërm të ti, një familjar të ti, babën e ti. Kus janë tjerë të cilët do të kenë mundësi për shefaat, janë dëshmorët, shehidët. Do të kenë të drejtë për 70 persona nga familjet e tyre dhe të afërmit e tyre të bëjnë lutje dhe dua dhe Allahu t'u ajap, me kusht në qofë se këto nuk janë mushrik, nuk janë qafir. Me kusht që këto familjarë të kishin besu në Allahun Teala, por ja se veprat e tyre të këshia janë pak ma shumë se veprat e mire. Këto do të kenë mundësi të bëjnë dua për ta. Kusht tjetër? Lexuesit e Kur'anit. Ata që e lexojnë Kur'anin dhe veprojnë me punët e Kur'anit, gjithsesi me urdhrat e tij. Lexuesit e Kur'anit jemi ne, jeni ju. Përveç në qëfëse se lexoni, atërës jeni ju. Këta derse më sëquni, Subhanallah, ne folim për Ebu Bekrin, po e dish kush ka kon Ebu Bekri, po sën matimin e me Ebu Bekrin, po ato kanë qenë burat rënd, kur për nga meri Allahu të pranoj e mori shpalljen, i kishe 40 vjet, a di nisa vjet kishe Ebu Bekri? 37. Ebu Bekri, 37 që e din ti, po ti e di sa i kje, ti i kje vetë 35, 36. Ti kom kënë atë mosh, a më sënë forim në për Ebu Bekrin, e di kush është Ebu Bekri, alhamdulillah kush është Ebu Bekri, po, po më skujta sa i ka pas 150 vjetë, e ti sënë kura, sa për ti ka konë në moshën të ndë? Mirë bosh interesant se në moshën të ndë a i ka bo vepra që historia i moment, e qka ju të bo ti, le fjalë që vërtej në historia i moment. E tash për çka jemi të fol? Ja për Ebu Bekrin. Po subhanallah, po Hazreti Aliu, Imam Aliu. Ka kanë në krahasim me Ebu Bekrin fëmi, o e ndeshëm vla. Po Osmani me pranimin e ti. Kret personalitetet më shuara të dinit tënë, kanë qenë kret kur kanë fillu në çështjen islamit prej moshës 30 deri në moshën e 40 vjeçare. E tash pjeqja jonë është kështu. Cëllën moshë e ti? A, hoqë, ne jemi ose shumë të ri, hala gjami, ose sa ti bëjmë 35 vjetë, kër fillon dikush me prit, diçka, unë plakë. Shku mu, s'ka më prej neve. Këtu në Zvicër do të me dalë në penzi. Këptam? A ma e keqe që është,
që unë se ne kuptoj xhamatin tim, po edhe ti, se duhet ta dish me largimin tënd, në qoftë se je i smund, Allah e shnosh inshallah. Me largimin tënd me çështjen e pensionit të kësaj radhe ti duhet ta dish se ti vendohesh në pikat rezerva të kësaj shoqërisë, që s'ka dobi për ta kërkush. Ti anashkalohesh më, ti s'je një frut që sjell efekt këtu. Kurse neve na duhen burra që kanë efekt, neve na duhen njerëz të cilët mund të përdoren. Pra pyetja ime është këtu në këtë kontekst, kret që të sahabtë më dhe që e dini, që i ndëgjojmë dhe i thuim, kret kanë konë moshën tante dhe në moshën time. Ati tu i bohën e sahabë kështu, subhanë pëllë, sa vjeti kanë pasë ata. Pra, lexues të Kur'anit, pse dole unë këtë tem, se thësht ti e një prej lexuesve të Kur'anit, sa shpesh e lexon ata? Vëllai hoq, arabisht së më pëmësoj. A ka edhe një Kur'an, shqip, a më fjalët arabisht? Jo, gabim e thash. Arabisht a më fjalët shqip? Jo, gabim. Po, gabim ju të thonë se s'di shka ju të thonë. A ka edhe një sen që s'ka? Po, duhet me e bo hoxalar qëtej Kur'anin për arabishtës me shkryj me gjerma shqip, in e ledhine kefaru, a më me shkryj shqip me gjerma shqip kështu, se ti sën po emson një 15 minuta. Po, gjermanishtën e emsove, në shkollë e mësysh edhe italishtën, edhe frangjishtën, edhe spanjolishtën, edhe anglishtën, kur vend të arabishtë e sëmpë e mësysh. Nuk është të thonë kërkush të mësysh të kuptojsh të këshumë rallë, di germa, subhanallah, sëmpë e inisësh. Jo, vë vlajnë dash, mund mendoj se këtu mungon sinceriteti, a ne flasim këtu për një për shefatit, për mirësis, në ditën e kiametit, janë lexues të Kuranit. Tjetër, muezinët, ata që e kanë thirë ezanin, ata do të kenë për vete dëshmi, ata do të kenë për vete shefat, po do të mundet poshtë të bëjnë edhe një dua. Thet, ju dini mirë me siguri, se hadithet shumë të flasin për muezinin. Hadithet shumë të flasin për vlerën e muezinit. Hadith jashtëzakonisht interesant. Allahun ban dorën e ti, wa na'udhu billah, mos krahasoni Allahun me dorë, kur të thotë dorën e ti dhe kështu me radhë, por ashtu flet hadithet dhe në ndëgjem, Allahun ban dorën e ti mbi muezinin, deri sa ta kryjë muezini e zanin. Pastaj, kur të e thirë një muezin e zanin, gjdo njeri, gjdo gjin, gjdo krijes tjetër, gjdo gurë, dhe çdo shpenz dhe çdo drum që e kanë dëgjuar këtë ezan prej këtij muezinit ka me dëshmu ditën e kiametit përpara Allahut, o Zot, unë e kam dëgjuar dhe jam dëshmitar. Kush ka tjetër shefat? Dietarët praktikues, dëshmorët, edhe salihunët, të mirët, vepër mirës. Se cilë njëri në dunja ec rrugës dhe të mundësoj 70 persona, dhe me thonë që ec rrugës Allah, dhe të mundësojt 70 persona të bëj dua për ta dhe të bëj lutje për ta. Shëfatit dhe të bëhet në bastë të imanit të personit. Në qërë si imani i ti ka qenë më i fuqishëm, dhe të ketë mundësi të bëj shëfat për më shumë. Qërë si imani i ti ka qenë më i dobët, do të ketë më pak njerëz. Kryesisht, shefati do t'i mundësohet njerëzve të mirë, të cilët kanë arritur një kategori të caktuar në dinin e ti, gjithësisht në imanin e ti. Ata të cilët në ndëgjën neve sot, dhe ata të cilët jenë tu sot prezent me ne, mund të në kapë i qëtë bi kihos shto muhabeteve, subhanallah. Dhe gjë fjallën e për nga merit Allahot. A këthiru min al-akhilla as-salihun. Shtoni shok të juj, shtoni shëshrin të juj me të mirët. Pse? Fa inna li kulli mu'minin shefa'atun jaum el-qiyama. Nga se si cili besimtari, devotëshëm i mirë, ka me pas shefa'at ditën e kiametit. Pra shtoni shëshrimin tuaj me njerëzit e mirë, nga se prej tyre, jo vetëm këtë dunja, shifet hajri, por edhe në botën tjetër.
Shoqërimi me njerëz të mirë të nderuar bën vetë bën vlerë në këtë dunja dhe than tjetër mbas hadithit edhe në botën tjetër. Omeri radiallahu anhu eci një rrugë përderisa ishte khalifet al-mu'minin që ishte udhëheci besimtarve, eci rrugës prej Mekë për Medine dhe kishe me të një shok të tij. Gjatë ecjes e pyete Kë do një këshill? Unë jam besimtar, unë jam udhëheci besimtarve, do të thonë halife. Mirë po ti je përsëri besimtar, musliman, sahabi i madh, a ke do një këshill ndaj mua? Jo, Amir, jo, ti je mirë, jo. Në fund çka i tha? Vallai nuk më pas ke dasht. Subhanallah, si mos më dasht? Tha krejt këtë rrugë me ec, një punë të vogël, mos më magjit gabim dhe mos më përmesu, kjo s'është e mundshme. Nuk u bëna unë asë për nga merë, asë i lavën për gjinave që mësë shumë gabu, kërkun pak. Po ti ke pa ndë një gabim timi, po së më përmisove, së më pas ke dashtë. Dhe më thonë, shëshrimi me të mirët, është që në këtë dynja mirësi, nga sa ai të donë dhe të këshilon. Dhe nuk ka kush prej neve i cili thëtë se unë jam, subhanallah, asë një gabim dhe asë një lëshim. Një për njerëzve transmitohet se paska vjet një sheg. E dini qëka është një sheg? Një sheg është një prej pemëve të cilët hanë. E dini që ata pemët që kanë mbrenda pikat kuqe kështu më radhë? Në Shqipi thonë sheg, asa rumani thonë arabisht. E paska vjet një, edhe qka tha? E, tha subhanallah i qitri, i tha haram është kjo. Ribe tha ti, mos e mërzit. Shoku i mirë, më njerë e këshilloj prej fillimit. Ribe tha ti, unë me haramin kime e pasi qka kam me bon. E që ki me bon? Tha sa koka kishtë ati mrenda, po e ndanë të fukarave. Po e ndanë të ata që kishin nevoj. Tha e pa e tha. Unë tha e bona një gjëna, dhe ju e dini shumë mirë, se Allah e një gjëna e shkru një gjëna. A më një sevap e shkru në 10. Tha të sevapët i lanë gjënahet. Tha pre që atira 10 sevapët me njona e kala, që atë gjënahin 9 sevapët më kanë betë. Ku i keni ju këto mendes kështu? A, mëri ndershëm, Hazreti Aliu tha kështë thonë, me bo me konë feja logik, në basë logikës, atëherë mes, duhet me ju dhonë mestëve orfujtis, orfujti për lijen, jo naltë. E dini që kanë mestët? Ato e cilat i veshim ka njerë shumë për të majtë abdesin. Apo? Me bo me konë tha kështu me matematikë kjo punë, me bo me konë me hesap, kështu di plus di bëjnë 4, tha atëherë tha është dashta me udhon mes tha për fujti, sër fujti për lirë, jo nalt, me për jasë e meset janë nalt, dhe me thonë ti mos i bonë këta hesapës se kullu ma bunja alel batil, fe hua batil, gjdo gjohë që bazën e saj e ka prishur, edhe tërmo e prishur. Ndërto qëfar dush ti ndërtese e tërmo, a më bonë e temelin nuj dhe ta shohësh. Pra krejt që ka ndërtojt mbi haram është haram dhe mos urejnë kërkush në këta punë. Pra, që ka tha, ai që ishte afër më njëherë e këshilloj dhe mësoj dhe ja tërhoq vërejqen. Do të ketë njërës të ndëruar të cilët do të ndalohen nga haudi, nga pia në hyrjet të gjenetit. Dhe këtu është kategoria e fundit që pejgamberi alajhissalam do të ndërmjetësoj dhe do të lutet që të hinë ata. Përveç një pjesës që nuk i lejohet hi. Dhe pejgamberi alajhissalam bën dua. Allahu ja ndalon shefatin ti për këto njerëz. Dhe thët, ja Rasulallah, nuk e di ti çka kam bën mbas vdekjes tënde. Këtyre nuk ju bëhet dua nga se ti nuk e din se çka kam bën mbas i vdiqet ti. Dhe çka kam bën? Tha kanë ndryshuar në fejen tënde. Kanë ndryshu, kanë sjell mendime tjera në fejën tënde. Kanë dhënë ideja çka va ka marrë mendja. Kanë zënë me shit fetva kush si ka dasht. Kanë fillu me e komentu Kur'anin kush si ka dasht. Kanë fillu me shti, risi dhe bidate në fejën tënde kush si ka dasht. Dhe këto nuk kanë të drejtë për shefatin tënde. Dhe do t'i ndalohet për nga merit për ta, që cisht bëjë shefat mbi ta, Allah e na rujt inshallah. La jetkullu l'gjennete e dejuth. Dejuthi nuk ka për me hinë gjennet. Dhe po ashtu nuk do t'i lejohet pejgamberit që të bëjë shefat për mbi të.
thënë, qëka është këtë dhejuth? Tha, personat të cilët e shohën haramin në shpinë e ti, po vetë nuk reagojnë ndaj saj. Personat të cilët e shohën gjunahin në shpinë e ti, është u dhejtë si shpis, nuk reagojnë. E shehë si veshët vajza, nuk reagojnë. E shehë si veshët djali, nuk reagojnë. E shehë ka shkon djali, aje është djali. Pra ta s'ka haram. Haramet janë veç për grahët. Ne burët, elhamdulillah, asë një hudut, asë një kufin. Kush i jep këta mendimet, Allah e në rujt, nga si do të pjerë në atë kategorin që ta maherët, që thatë që për nga merit do t'indalohet po në shefat për mbitat, nga se ka shqit ideja në fejën Allah të si ka dasht. Djali thët, po problemi i matin dhe shumë, kjo është haqia si haqi që e mëson djali në vetë, shif djalo, nërsa si martu me babën bjeri. Kur të martohash, a, duhet me u koqit. Po si mund të me u koqit një njërë që i ka ra dhe s'koqit kur më? Po si mund të me u koqit një njëri që ti ja ke këputat të koshnicat? Si të kushnicaj. Edhe më mrapa i njëti haqi vind të hoxha u hoxh, për skreve e martu ma djalin skreja derin sa babë, këtu qka me i bon? Dhe të me i shkru hajmali. A i gjëna haqi se ka pas e vete ka vetëm për hajmali, nuk djali. Kupton? Të shpje që është bjeri, që prej filimit fetfat kanë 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 gabushme, për që shtu edhe lidhën të ndërshëm vlizme, haramet ndërtohen njën bi qetrin, edhe në fund mërin të dejuthi që e sheh se haramet që bon, së reagon. Edhe këtu në dëshiroj të japë një apel të fuqishëm ata që mendojnë që vajza s'ka drejt shkoje u dhe maj u djali po. Se vajzën ditën e martesës kanë me e këshirë e djali se këshirë kush. E kanë gabu valla shumë nga se Allahu në Kur'an thët zinaqari nuk ka të drejt të martoj përveç zinaqares ose moshrikës. Dhe zinaqarja nuk ka të drejt të martoj përveç zinaqarit ose mushrikët. Kategori shumë e rëndë, ki kujdes. Po ja se ne jemi kemi pare, kemi shku u dhe maj u, prapë martoj një grua të ndershme dhe të mirë. Inshallah shkon edhe jeta ndershme dhe mirë. Po ma problem se kjo s'bëhet. Po inshallah bëhet. Pra, që si pranohet prap duaja për ati cili e sheh shpinë e vetë rezil, e s'reagon hiq. Am trash lëkura, s'ka reakcion. Në qëpë se do në të di ish këtë, se a është e vërtet, ku jemi ne, kryesisht, unë si jam të të folohet, në dërshëm dha, gjemat, ligjerate ime e ka jeta pas vdekës, kalëzim disa pik në jetës pas vdekës, para mas shumë të i koncentrohemi jetës, ma pa vjen vdekja. Dhe për atë qka kem të thonë, ki kujdes në këtë pik që i përmendëm. Në qëfë si dënë të adi ishti, sa kila i kje në këtë drejtim? Ku është familja jote në këtë drejtim? Ta kësha përashtru një pjeqe. Qka bon me i ra zilës Hazreti Omeri, vinë së tak i be zilës të ti, edhe qëllë e dirë Hazreti Omeri, prit të shubi televizim. Prit t'i hykë qëta fotografi që i kime. Prit t'ju thëmë grave, hykë një së shplumion. Prit këtë. Pse prit? Se ka ra te për në nivelin se sa që duhet me konë një familje muslimane. A ka mundësi ti dhe unë me ja qëllë derën, ndash një sahabës të madhë, po ndash një njërit një misafir, hajde bujrë, veshin. Pse si jemi gati? Se ne, zbashku me mu, mrenda katër murve, jemi qëtër kush, jashtë katër murve, jemi qëtër kush. Allah në rrugë, në shumë. Ne, pa më jënë tonë, nuk të ija, a bon me ju shti, pa ku huti i në krye, a jemi përherë ka dijeta të jetu, njëherë kur së në shekër kush, të me ndu se në Allah së në shekë, e njëherë kur në shekë e dunjaja, a në duket pak si me i pas di personalitete, ndryshe, disi e thujnë kësaj, di personalitet e kanë e diftyr. Hasan el Basri, tha, kam fillu me i dasht ato që i kanë diftyr. Diftyrshin. Kam fillu me i dasht.
Tha ja imam, subhanallah, si mund dhe ti me i dash diftirshit? Tha se jam parqit, paracit me ma shumë, ma. Dhe i kur gjans është. Apo? Unë përfundoj këta. Kam vetëm edhe në gjisëm faqe. Besimtari të ndeshëm vla. Në qofë se, ju, ti, unë. Në qofë se e shehë se kjo ligjerat që folëm dheri tash. Është realitete edhe një jetën tonë. Atëherë kjo është një shkas për me ndru jetën tonë. Në qofë se e pa se këto pikë unë sprekëm kërkun të hamdullillahu, në altë tonë kam shumë. Atëherë ti sëmë të folë për ti jetër, leni për atë qërë. Amë në qofë se dikun t'je prekë në këtë qështje, dhije se është atëherë në regullë, po qëka duhet me bonë? Me qajtë? Me vajtu? Ja, me i përmirësu punë tonë. Edhe me tentu me i ndru vepra të këshia me të mira. Me i zëvëncu vepra të këshia me të mira. Nga se të mira, thëtë Allahu në Kur'an i fshin të këshia. Edhe me tentu në gojën tonë me shni gjithmonë fjalë të cilët janë përshtatshme për fejën tonë dhe për Zotin tonë. Po para se gjithash janë përshtatshme për shpinë tonë dhe për familjen tonë. Fjalë të cilët dalin për një haxhibabës, të cilët dalin për një vllaut musliman, a mund me ngu, me ngu më me gra që të fjalë me konë të familje, kështë me gra më thotë qëki shala zvenë se kështë nguan fjalë. A ka mundësi këta fjalë me ndru? Këta fjalë mund me ndru? Kur të shohem një gjatë mirë, thëtë besimtari subhanallah. Kur të shohem një gjatë keqë, thëtë besimtari audhu billah. Kur të shohem një knaqësi, thëmë elhamdulillah. A bën qëta fjarë që i kanë shqiptarët për herë që përdorin nanën qatijë, nanën që këtu, nanën qatijë, a bën me indru, bë gjithë. Po subhanallah, bë nuk bën me të ndershëm vëlezër të non stop fjarë të liga dhe të këshia. Pse? Nga se ne thëmë, do të indrujmë fjarë tona edhe punë tona. Dhe do të tentim që në fjallorin tëmët dhe në fjallorin tim të tregohet një mirësi. Prej fjales parë që në zjerë të mund të kuptojmë. Po vëllajbe, me bo me pas gjunahet tona dhe fjalet tona, me bo me ju ardhë era, si kur ju ven era këmve dhe pa pastërtis. Po kështë vdek e dunjoja, subhanallah. Para me ndonë, me bo gjunahet me të milshu erë, si kur lomi që të shën erë. Vëllaj, shë qirë zote që se ka bon kështu. Së në vishën gjamiës. E tash, për çka folim, pika ime e fundit është besimtari nuk duhet të ndalet në jetën e ti në adhurim të Allahut për qoftë edhe me një fjalë, për qoftë edhe me një buzëqeshje, për qoftë edhe me një sjellje të mirë, dhe pastaj kalojmë në veprat e ti. Nga se kështu na mëson neve dhe dikush që subhanallah habitesh me të mësu një njerë. Po është elhamdulillah, mësu një njërë. Pak ja kemi i natin për nashë. Me të mësu një këshi, mos e pranem jo se jo. Po qka me ndoshti me bo me të mësu një misë përdhese? Një misë përdhese. E që këtë vëllasën e më kam mësu? Ki kujdes. Në surën e 27, në surët unë Neml, që quëtë surja e misës përdhese, përshkruan Allahu Gjeleshanuhu qëshjen e Sulejmanit, dialogët të Sulejmanit edhe të mizës përdhese. Dhe thët, pasi që fillon prej të ajeti 16, 17 dhe vazhdan më të poshtë kur tregon se Sulejmani e trashigoi babën e ti Davudin alesram, por jo në pasuri, nga se të bëjnë nga merlerët, nuk lën pasuri mas vete dhe me lën pasuri, pasuri atyre duhet më udhon sadaka, jo trashigim, por e trashigoi në çka? Në hukm, në udhëqësi, edhe në profetësi, gjithësisht në pejgamberlëk. Dhe e lutën të ditë dhe e falendruan të ditë Allahun për begatit dhe pasurit dhe mirësi që u dha Allahu atyre. Dhe pastaj ja mësoi Allahu Sulejmanit gjuhët e të gjithë krijesave, i kupton të gjithë krijesave. Dhe kështu që eci Sulejmani a.s. me ushtrinë e ti duke u nis dhe vazhdoj, do të citoj tash. E Sulejmani e trashigoi Davudin dhe tha, o njërës, ne kuptojmë gjuhën e shpendeve
Dhe kjo na është dhuruar nga Allahu dhe gjithçka tjetër. Vërtet kjo është shpërblimi I qartë. Ajeti I 17. E Sulejmanit ishin të buar ushtria e vetë që përbohej prej gjinneve dhe njerëzve dhe nga shpendet të cilët mbanin rendin. Deri atëherë kur arritën mbi luginën e bubrecave, një bubrec tha, O ju bubreca, hyni në vendet tuaja që t'ju mos cuptoj Sulejmani dhe ushtria e tij duke mos ju vërejtur. E ai, Sulejmani, busqeshi I gëzuar prej fjales së saj dhe tha, Zoti im, më mundëso që të falemdroj të mira tua që mi dhurove, dhe ndaj prinderve të mi që më dhurove, e të mira që ti I pëlqen, e me mëshirën tënde më shtin në mesin e robërve tu të mirë. Lejon të sjaruj pak qëto ajetet e Kur'anit. Sulejmani ndëgjoj bubrecin e vogël, I cili ju tha, ikni dhe hini nga se do t'ju cëptojnë. Dhe Sulejmani e thiri këtë për një takim, për një bisedë. Dhe I tha, pse tha e kështu? Ka di transmitime. Njëri thëtë për deri sa njërzit, ushtria gjithësisht bubrecat e mi, do t'ju shifshin juve në madhështin tuaj, të ushtris tuaj, dhe në fuqin e ushtris tënde, dhe do t'habiteshin t'hikin dhe do t'i shkelnin. Për atë shkak ju thash ju urdhrova që t'hin. Një transmitim tjetër, thët, ju thash kështu që t'mund të largohen dhe mos t'a shohen ushtrin tënde, që kur t'a shohen ushtrin tënde t'ma dhe t'habiten dhe t'mungojnë për një sekund, për një moment dhe mos t'i lutën Allah dhe mos t'a falemdrojnë ato. Dhe t'habiten më ushtrin tënde dhe delan Allahun. Dhe si është e mundshme kjo? Dhe me thënë, insekti I mëson insektet, të përqendrohen ndaj krijesave ndaj Allahut dhe mos përqendrohen ndaj krijesës Allahut që është ushtria gjigante e tij. Vazhdon një transmetim Sulejmani deshti ta shpërblej për këtë mirësi. Dhe I tha, unë dua të t'jap një dhuratë. Po dhurata ime është një vjet ta hek punën tënde dhe ushqimin tënd. Sa hash për një vjet? Tha 4 grimca të bukës, 4 grimca të ushqimit. Tha sa punojsh për këto 4 grimcat? Tha 6 muaj. Këtë verën e punon për atë, pastaj mbyllën, tërhiqen në vendet e tyre dhe hanë nga jo. Tha në motin tjetër, mos puno hiq, unë dhe t'i bje 4 grimcat si dhuratë prej mua. Bubreci tha nuk punoj fare, gjithësisht nuk u angazhu fare, mirë po kur erë Sulejmani a.s. në terminin tjetër që doshe t'ja birë, tha ja pru 4 grimcet. Kur e pa, ki prej atyre 4 grimcave të vitit kalume, di I kshe hëngër, di nuk I kshe hëngër, I kshe rrugë. Tha subhanallah ti më thash se 4 I hash, pse si pas ke hëngër të 4-at? Tha unë I kam fajt, unë jam fajtor, që shkova më bështeta në ti dhe nuk më bështeta në Allahum dhe ku e di unë se ti nuk ke harut me bjesh 4 grimcët dhe shka për më atë pastaj tha mu dasht të kujtoj edhe ti anë ti la anë është di ti shparis pra di ti ha di që me po ti me ke haru prap të kem për me mbjetu unë jetën time dhe unë I kam fajt që nuk më bështes riskun tim në Allah për shkova më shteta riskun tim në ti Sulejmani a.s. mu habit nga këto, duke thonë edhe për këtyre mësën njerë ju, për shkak se ata e falendrojnë Allahun pa janda, ju sebbihu lillahi ma fis samawati wal ard, Allahun e falendrojnë dhe lartë madhronë gjithë shka ka në qiellrat dhe në tokë, përveç njerëzve ka njëherë po e ka njëherë ju. Unë ju lusë juve dhe kërkoj për juve, që ta e falendroni Allahum për mirësin që u ka dhonë edhe unë jam I pari për ti që e falendroj Allahu t'i kofshim farë insha dhe lusë Allahum që juve për këto moment që I ka lutë me ne që shpërblej insha e për nga meri Allahut ka thonë kur ta lutëni Allahum për një shpërblim mos lutëni më pak se gjennë në të lëfërdausi mos bjeni më poshë si kjo edhe pse arita në përfundimin tim po du pa qitër edhe një hiqaj të vë tregoj ose një rast
Në kohën e Musës a.s. kur i tërhoq Musa a.s. Beni Israilet prej Egjipti dhe duheshe të ishtin në përmes detit kuqë në Sina dhe prej Sinajt për në vendet e tyre të premtuara prej Zotit pra në Palestinë në sotit. I paskalon emanet Jusufi a.s. që eshtrat e tyre ti mbledh i pari prej Beni Israileve që hinin në Egjipt pra Jusufi a.s. ti mbledh dhe ti hek prej ati dhe ti marrë ti qojnë në vendlinjën e tyre. Mirë për ishe këshën kalu